Kosovë kemi po kryeministrin tonë Albin Kurti në Greqi. Dikush thotë ka shkuar në pushime, dikush thotë ka shkuar është taku me Deuna Mihajlin, po për ju personalisht a e njihni Deuna Mihajlin dhe si e njihni? Jo, mund të them që Deuna Mihajli, që është sipas gjithë leximeve që unë bëj në Kosovë, në raport me ato që kam pas ditë në Shqipëri, para se ta njihshin në Kosovë, Deuna Mihajlin, unë jam i bindur që ajo duke qenë trupa hije që komandon se çfarë do bëhet në qeverisën e Kosovës, që për mua është një veprim totalisht informal, domethënë i palishëm, dhe nesër pas nesër do japin llogari këta persona, siç është rasti që në Shqipëri ne kishim një agaç i cili nuk kishte asnjë pozicion juridik institucional, por ishte njeriu që bënte gjithë tendrat, gjithë lidhjet, gjithë gjërat. Deuna Mihajli e mbaj mend në Tiranë, kur ka qenë angazhuar me aktivizmin, dhe dim shumë mirë pozicionin e saj, edhe si një minoritare greke, e cila ka pasaport greke dhe sipas nesh ka një parim. Nëse ti je me pasaport shqiptare apo greke, pyetja është ku do të bësh ushtrinë. E kemi ne shpreh këtë në Shqipëri. E kemi me të qeshme, po dhe me të ngjeshme, si bisedë. Pra, për këtë do hedhësh pushkën. Ku do japësh llogari. Dhe Shqipëria e ka këtë problem, e ka shumë të madh. Unë jam i bindur që marrja një minoritare e greke në Kosovë për të bërë trurin e Kosovës është një nga aktet më të dyshimta të karrierës Albin Kurtit, për shkak se është e qartë dhe dyshimtë. Femra që dëgjon më shumë në zyrë është një greke, femra që dëgjon më shumë në shtëpi është një shtetëse shqiptare. Ky njeri nga i merr, nga i jep, nga i ka, ku i ka konfidencat, me kë shkon, me kë jep e me kë merr. Po thu që është e dyshimtë edhe shkurja e tij në Greqi? Absolutisht, të po thoja. Nuk ka shkuar për pushime, se na e dim që ka shkuar për pushime. Dëgjoj, të bësh pushimet në Greqi duke qenë kryeministri i Kosovës, kjo më duket fyerja më e madhe e gjithë historisë pretendimit të kaq qindra mijë njerëzve në Kosovë që u folën kaq shumë për vetvendosje, që u folën për patriotizëm bashkimit kombëtar. Mirë jo e rretën para 8 vjetësh se është bërë kundër të bashkimit kombëtar. Po të shkosh të bësh pushimet në këtë moment në Greqi, kjo më duket si thush është justifikim i detyruar. Pse justifikim i detyruar? Pra ti do shkosh në Greqi, atëherë çfarë do shpikësh? Pushimet. Nëse do shkonte të bënte pushime do e fshite që do e bëte në Greqi. Nuk do e tregonte. Fakti që tregon do thotë që do të fshetë diçka më të madhe, sesa një gjë kaq e shëmtuar që do të bëj pushime në Greqi. Nuk i takon Albin Kurtit të bëj pushime në Greqi. Shqipëri do të bëj normalisht. Do të bënte në Shqipëri. Edhe për të inkurajuar shqiptarët e kohës, është edhe akti simbolik që bën udhëheci një vendi, lideri një vendi. Po si e sheh para se me kalu tek protesta në Shqipëri edhe një pyetje të fundit për Kosovën. Si e sheh ti domethënë tash që ka fituar zgjedhja Albin Kurti, a do të formohet qeveria, do të bëhet presidenti, çka mendon ju? Unë besoj që klasa politike e Kosovës është në krizën më të madhe të ekzistencës së saj, të moralit të saj politik, për faktin se nuk ka ditur të tregojë vendin Albin Kurtit, sepse është e përqartë. Albin Kurti, që kur ka marrë qeverisën e Kosovës deri tani, po bën të njëjtën punë që ka bërë Edi Rama në sens të kundërt, raport me teknikën, po me qëllim të përbashkët, shpopullimi e Kosovës. Nëse Edi Rama përdori hemorragjin, Albin Kurti po përdor bllokimin e enëve të gjakut. Në Kosovë është bllokuar ekonomia për shkak të politikave ekonomike të Albin Kurtit, sepse mënyra se si ai ka bllokuar qarkullimin e parasme në lloj formash, po e vret pak nga pak, po e tret nga brenda Kosovës. Nëse të na tretën duke na bërë hemorragji, duke na larguar gjithë potencialin tonë ekonomik dhe duke ja bërë nxirje të çdo shqiptari për të bërë biznes në Shqipëri dhe për të jetuar, për të marrë familje në Shqipëri, Albin Kurti ka ndjekur teknik tjetër për shkak se i shkon dhe mënyrës se ai kontrollon një masë kritike që unë kam quajtur jo me ofendim, po unë kam quajtur me ofendim në një farmaze, po dhe pa ofendim në një kuptim më sociologjik, kam quajtur tufa budallëve të Albin Kurtit. I kam qytë budallet Albin Kurtit se ata nuk e kuptojnë dot çfarë i bëjnë Kosovës dhe i referojnë më tepër Biblës. Zot fali se s'din çfarë bëjnë. Dhe e them këtë gjë për mënyrën se ata e mbrojnë dhe nuk duan të jenë kritik mbi atë që po ndodh në Kosovë. Para 2 ditësh unë pash një fabrikë nga më të mëdha të qumshit që falimentojnë në Kosovë. Po nuk ka akt më të rënd, një kryeminist nuk ndërton rrugë, po falimenton fabrika e qumshit. Sepse ne e dim shumë mirë që falimentimi i asaj fabrike e qumshit të Kosovës do zëvendësohet me qumshin serbis. Ne këtë e dim, sepse qumshin e Shqipërisë kanë zhdukur me kohë nga qarkullimi, i kanë vrarë baktit Shqipëri, sipas agjendës së Çubrollovicit. Ky ka teknik tjetër, ky përdor budallet për të bërë atë populizmin e majt, shpërndaj pensione, shpërndaj rroga, nuk bëjmë korrupsion që është fare e vërtet, shift kontrolloni energjinë elektrike, do kuptoni çka korrupsioni galopant bëhet në qeverisën e Kosovës, po në thelb mua nuk më shqetësojnë këto
pyetje jo korrupsioni këto. Mu më shqetëson ekonomia sepse unë si njëri që kam 36 vjet që studioj në këto fusha dhe kam dhënë mësim fakultet ekonomisë në vitet 94-2000, mund ta them me plot gojen. Ekonomia është arma më e fortë, është ushtria më e fortë, është politika më e fortë. Dhe Kosova ka disa vjet që po ka filluar ta kuptoj, populli Kosovë ka filluar ta kuptoj që ekonomia vet është bllokuar, nuk mund të funksionojë kështu. Kosova ka 3 fishën e potencialit të Shqipërisë në gjendjen aktuale. Dhe vjen dhe nga një histori shumë e fortë kur komunistët slav nuk dinin të bënin biznes, shqiptarët e Kosovës dishin të bëjnë biznes. Flasën kohën dhe të Jugosllavisë. Dhe Kosova nuk duhet të jetë në këtë gjendje, këtë situatë që është sot, raport me ekonominë. Ka filluar shpopullimi i Kosovës. Dhe është njësoj se 10 vjet para në Shqipëri. E keni thonë që me datën 2 korrekt do të duhet diçka e jashtëzakonshme në Shqipëri. Dhe protesta ndërkohë nuk po ndalen, por keni thonë që Edi Rama nuk është në një linjë me Donald Trumpin, ndërkohë e pam në samitin e NATO-s në Turqi që Rama... Me atletet bardha. Me atletet bardha. Rama ke bashkë me Trumpin. Atëre, si mendon ti, kryeministri i një vendi do përjashtohet nga takimi? Apo nuk përjashtohet. Ti e di ku shkon në samitin e NATO-s? Ai që ka fuqinë më të madhe në shtet raport me ushtrinë, apo jo? Kush do shkonte, presidenti? Gjithmonë shkon kryeministri i Shqipërisë. Njësoj si në Itali, nuk shkon presidenti, shkon kryeministri. Njësoj si në Kosovë. Pikërisht, sepse kështu janë të ndarë standardet. Se është shtet qeverisë. Kështu funksionojnë sipas sistemit të qeverisë që ke. Po raportet cilat janë kthehemi në 2 korrik. Unë kam pasi debat shumë të fortë me Dritan Goxhën 2 javë para 2 korrikut. Dhe debati ka qenë konstruktiv. Ai u fut në një rol vërtet veçantë dhe shumë pozitiv në protestë, në një moment që protesta mori një goditje shumë të rëndë nga policia e shtetit, kur u sajua një skenar për të çuar protestuesit marshim në Rinas, që ishte një distancë shumë e largët për t'i futur në kurth me hjekësat e vet, dhe protesta mori një goditje shumë të madhe brenda 24 orëve. Dritan Goxha e futi duart aty dhe i sistemoi gjërat, ishin çorap, ishte në shpërbërje protestë. Dhe u kam pasi debat për 2 korrikun. Unë i përkisa linjës që Rama ka skenarin Vučić, i cili i mban njerëzit rrugëve, i lodh, dhe mbasi i lodh, fiton Vučići, pra fiton Rama. Dritani më tha që është e kundërta. Rama në këtë moment tha ka kuptuar që rezistenca është afatgjat, është e tërë, e plotësishme nga gjitha anët, me gjitha palët, me gjithë rezistencën kombëtare, dhe Rama kërkon të prodhoj incidente, kërkon të prodhoj diversion, në mënyrë që justifikohet për një protestë që është kundër standardeve të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Rama, që ka pasur armën e vet më të madhe, stabilitetin, si armë për të shtypur shqiptarët, pra në emër të stabilitetit që shqiptarët mos bëjnë lëmshdynjan, më mirë të mbajmë të shtypur, që të funksionojë kontrolli, sepse demokracia është kosto për të paguar. Pra, sakrifikohet demokracia për stabilitetin. Ja kemi marrë, tha, prej 2 javësh, është vërtet që ja kemi marrë, prej 5 javësh tashmë, ja kemi marrë armën e tij më të fortë që ishte që njerëz si Rama ruajnë stabilitetin. Jo,